Ky është Hector Thomas, muzikant meksikan i cili ndodhet në Shqipëri në kuadër të edicionit të dytë të festivalit ndërkombëtar të Tungjit. Thomas, me një karrierë të gjatë prej 27 vitesh, rrëfen eksperiencën e tij të parë në Shqipëri. I'm very glad to come to the International Albanian Brass Festival. For me it's a very good experience. Jam shumë i gëzuar që jam pjesë International Albanian Brass Festival. Për mua është një eksperiencë shumë e mirë. Njerëzit janë treguar të sjellshëm, ndërsa studentët më kanë pritur shumë mirë. Kjo është vizita e parë në Shqipëri dhe jam i bindur se do të jetë një eksperiencë e paharrueshme. Hector Thomas do të performojë me tromb në natën e tretë të këtij festivali, që mbahet në ambientet e Universitetit të Arteve, këtë të shtunë ora 19:00. Për qytetarët ka një ftesë. I will be to play in the night. I play as the Mexican music and I want sot do të luaj një muzikë meksikane dhe kam një ftesë për qytetarët e Tiranës që të vinë e të ndjejnë koncertin, pasi do të jetë thuajse si një festë meksikane. Pasi e tillë është edhe muzika jonë. Dua të falenderoj për këtë bashkëpunim edhe konsulin e nderit të Meksikës në Tiranë, Yllin Droq. I want to say thanks for this collaboration, Consul of Albania in Mexico, Mr. Ndroqi. Organizatorët theksojnë se festivali synon të krijojë ura bashkëpunimi mes artistëve shqiptar dhe të huaj. Të rinj shqiptar, duke njohur më mirë këto instrumenta, duke u ballafaquar me gjithë artistët ndërkombëtar, ju rritet shumë dëshira për të filluar, për të punuar prapë këto instrumenta. Ne si shkollë, për shembull, kemi mbështetje te festivali sepse na ndikon direkt në rritjen e cilësisë së punës me studentët. Këtë vit festivalit janë bashkuar artistë nga Italia, Kroacia, Spanja, Meksika dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës, të cilët kanë dhënë edhe masterklase për studentët shqiptar. Organizatorët premtojnë se eventi do të kthehet në traditë.